Është rrëfishuar sipërfaqja e përmbytur në qarkun Shkodër gjatë 24 orëve të fundit, duke shkuar në mbi 800 hektar, kryesisht në kultura foragjiere, grur, jonjë, tokë të pambjella dhe kullota. Bashkia e Shkodrës është më e prekura, ku në njësitë administrative ndollet e gjithë sipërfaqja në ujë. Në Velipoj janë evidentuar sipas shtabit të emergjencave rreth 250 hektar tokë bujqësore dhe kullota, në Dajsh 100 hektar tokë bujqësore dhe kullota, si dhe 350 hektar kënet, në anë të malit rreth 120 hektar. Rruga e Obotit vjen të jetë e pakalueshme për mjetet e vogla, ndërsa gjatë të shtunës është bllokuar edhe rruga që lidh Shirqin me Darraxhatin në njësinë administrative të Dajçit. Regjimenti i Komisorisë së Veriut e vijon operacionin e Obot me 3 mjetet kalueshmërisë së lartë, 2 motovarka dhe 15 personel, po kryet transporti banorëve, ushqimeve për njerëzit dhe çdo nevojë tjetër. Rritjet e nivelit kanë pësuar me 10 deri në 20 cm dhe lumejt Bunë dhe Drin. Në Bashkinë Malësit e Madhe nuk raportohen problemet e emergjencave. Në Vukpala i niveli ujit është në tërheqjet ngadalshme, ka prurit për rojt në fshat, por nuk raportohen banesat të rrezikuara. Në bashkitë Vaudejës, Puk dhe Fusharës, ka rreshe intensive shiu, por fatmirësisht pa probleme. Korporata elektroenergjetike shqiptare zyrtarisht informon se shkarkimet në hidrocentralin e Komanit janë 300 m3 në sekond dhe në Vaun e Dejës 700 m3 në sekond, duke shkuar në total 1000 m3. Prurjet natyrore në Kaskad janë 1200 m3 në Fierz, 350 m3 në Koman dhe 100 m3 në Vaun e Dejës. Nivelet e hidrocentralit janë në Fierz 290.8 metër, në Koman 172 metër dhe në Vaun e Dejës 74.5 metër. Prodhimi ditor në të tre hidrocentralit arrin në 24.000 megawatt.